Në Kosovë të hënën u rihapën kafenet, restorantet e qendrat tregtare pas një mbylljeje 12 ditëshe në kuadër të masave shtrënguese të qeverisë për frenimin e zgjerimit të infektimeve me koronavirus. Edhe më tej në fuqi mbetet kufizimi lëvizjes nga 22:30 deri në orën 5 të mëngjesit. Përfaqësues të bizneseve në vazhdimsi janë ankuar për masat kufizuese të qeverisë duke thënë se me mbylljen e tyre po rrezikohet mbijetesa e tyre. Përgjatë vitit 2020, Kosova psoi një rënje ekonomike prej 4.4% për shkak të situatës me pandeminë COVID-19. Oda ekonomike e Kosovës publikoi të hënën një analizë sipas së cilës 45% e bizneseve janë deklaruar se janë në gjendje të pakënaqshme afariste. Gjatë vitit 2020 na korrespondon edhe më atë se çka thojnë institucionet financiare ndërkombëtare dhe agjencitë tona të specializuara për statistika dhe për matje të gjendjes në ekonomi dhe e keni pa dhe raportin e fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar ku realisht ekonomia jonë për herë të parë ka pas trend negativ të rritjes ekonomike. Kryetari i Odës Ekonomike, Berat Rukiqi, tha se situata ka zvogluar edhe pritjet për shtimin e punësimit në Kosovë, e cila vuan nga papunësia kronike. Nëse krahasojmë për shembull tremujorin e 4 vitit 2019, e shohim që 23% e kompanive atëherë kanë pas pritje pozitive për rritjet e punësimit. Nëse krahasojmë tash me vitin 2020, me të njëjtin tremujor, pra me tremujorin e 4 vitit 2020, vetëm 12% e kompanive që kanë pritje pozitive, pra dallon, kemi një përgjysmim të pritjeve. Megjithatë, sipas këtij hulumtimi, për 6 muajt e ardhshëm 41% e kompanive presin që gjendja e tyre të përmirësohet, nëse këtë e lejojnë rrethanat me pandeminë. Gjatë javës që e lan pas, sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, janë regjistruar 3521 të infektuar me COVID-19, ndërka 84 veta kanë humbur jetën nga pasojat e kësaj sëmundjeje. Kosova ka nisur procesin e vaksinimit kundër koronavirusit më 29 mars me 24.000 dozat e para të siguruara nga programi COVAX, duke u bërë vendi i fundit në Evropën Juglindore në këtë proces. Autoritetet thonë se brenda 2 muajve të ardhshëm pritet të mbrinë edhe dozat të tjera të vaksinave, kryesisht dhurime përmes programeve humanitare, ndërsa janë zotuar se deri në fund të vitit mund të vaksinohen 60% e popullsisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.